Kemi në rinë drejt për drejt gazetaren Sofie Rushiti, kolega ime atje është nga mëngjesi dhe do të vazhdoj të ndjek në gjarjen, po naturisht homazhet që do të bëjnë nga krerët e shtetit. Sofie, mirë mëngjes, besoj se mund në këtë moment të bësh një përmbledhje të asaj që ke parë në kompleksin memorial Adem Jashari dhe të na rrëfesh nëse ka vetëse në këtë mëngjes qytetar që kanë shkuar për të shprehur nderimet e tyre në prekaz. Po, përshëndetje edhe për ju në studio Lorik dhe për gjithë shikuesit e Radio Televizionit 21. Kam nderin që nga prekazi legendar të ju uroj 16 vjetorin e pavarësisë e Kosovës. Ditë kjo e cila është e pamundur të mos sjellë një numër të madh vizitorësh nga gjitha qytetet e Kosovës dhe jo vetëm. Në vendin ku rezistenca e familjes Jashari i dha kthesë lirisë dhe historisë së Kosovës. Këtu dikur shtëpitë e familjes Jashari e sot të shëndruara në muze, të cilat bartin gjurmët e krimit nga forcat serbe. Ku në mbrojtje të pragut të shtëpisë dhe të mbar vendit në betejën e nderit, ran heroikisht komandanti i ushtrisë lirimtare të Kosovës Adem Jashari dhe familja e tij. Ky vend përgjithmonë do të mbetet dëshmi e rrugës së vështirë në për të cilën kaluan jo vetëm familja Jashari, por të gjithë shqiptarët. Përkundër asaj kohe, sot këtu në këtë mëngjes me diell, për shumë kë prekazi, siç po shihet, është destinacioni kryesor për të nisur ditën në festën e flamurit në këtë 16 vjetor.